Ajo që ka ishte tim kryesore javën e kaluar, këtë javë ka mbetur pak në nije. Kompania që kreu vlerësimet mbi urën e ibrit, ende nuk ka dhënë raportin final, e lidhur me këtë nuk ka dhënë ndonjë sqarim as nga Ministria e Infrastrukturës e as nga Qeveria e Kosovës këtë të hënë. Por në Mitrovicën Veriore, thuaj se të gjithë janë një zëri që kjo urë të hapët, ma li kërkojnë nga ndërkombëtarët që ose të hapin urën, ose të sqarojnë pse nuk po e lejojnë një gjë të tillë. Po s'ko sharim, për shembol, s'ko dhe përgjegje, kur bisedojmë përgjegje, s'ko për shembol pse nuk lejohet lejimi e levizës e lirë për automjetës, sepse që ato janë vlerat evropiane, kurse është pyetja pse s'kanë përgjegje konkrete. Gjashtë mendon edhe asamblistin tjetër nga radhët e iniciativës qytetare Mitrovica, Skënder Sadiku, vetë se ky prap insiston që gjithçka të veprohet në koordinim me ta. Vonë është hapja urës, është duhet edhe të mos jetim edhe të hapët, edhe me marveshje ka qenë më herët hapët, është bërë matja sa mund të dërë kjo urë, e që 25 vite askush nuk o marë sa mund me dërë njerëst. Kurse edhe qytetarët e Mitrovicës Veriore thonë se janë ndërkombëtarët ata që kanë ndërprerë këtë proces. Për më hapë është e nevojshme se urat i lidhin çdo popull, po këta është ndërkombëtarët e pengjes pa vendos, ata s'më kërkosh me hapë. Kësë duhet me të mund shirë kur një herë hisë që bërë. I veva fihi këtë dhe kështë, se këto i majnë ndërkombëtarët i majnë, nuk i majnë asërtë. Të ndërkombëtarët i majnë, për nevojat veta politike ma vondi, kur kalkulime, ama këto ndërkombëtarët që tash me dashtë i hike, kur zos bënë hisë. Hisë bashkë hisë bënë kërkur zonë. Për planet e qeverisë në hapjen e urës ose veprimet e tyre tutje, nuk janë përgjigjur sot për dugagjinin. Javën e kaluar kur ishte në SBA, e para vizitës së shefit të CIA-s në Prishtinë, kryeministri Albin Kurti tha se nuk do t'i përfasojnë ndërkombëtarët, por as nuk mund të presin pafundësisht.